Ish-kryeministri Sali Berisha denoncoi këtë të premte në konferencën e përjavshme me gazetaret, se në godinën e kryeministrisë ku zhvillohet mbledhja e ministrave, ka rezultuar dëndësia më e madhe e përdorimit të telefonve të enkriptuar. Dosja Metamorfoza është thjesht vetëm maja e icebergut e aty fondit të dhënash kriminale që ekzistojnë për qeverinë shqiptare dhe personalisht Edi Ramën. Sa ato telefonat në kryeministri kanë patur dëndësinë më të lartë. Dhe statistika që unë ju them ju del. Berisha gjatë takimit me gazetarët komentoi edhe ndryshimet në qeverinë e kryeministrit Edi Rama, duke nisur nga Arbian Mazniku dhe ministra e re e shëndetësisë Albana Kociu dhe Ervin Mete. Ish-kryeministri tha se janë me mëkate dhe se duhet të merren nga drejtësia. Solli përfaqësuesin zyrtar të Ndraghetës në Tiranë, Mazniku. Njeriun që me Eko Tiranën ka patur ortak Miljorancin e Veronës. Bosit e Ndraghetës sipas autoriteteve italiane. Po ajo tjetra, Kociu, ajo është në regjistrime. Është regjistruar se merr para. I thot vajzat në nëzve, thot mu më duhet t'ja para kësa, i thot, s'ba të ryshe. Meta ishte rifugio pekatorum i mekatareve Tarben Ahmetaj. Akuzat Berisha nuk i kurseu as për prokurorinë e posaçme, që sipas tij manipulon provat.